Kryetaria e Lëvizjes Europiane të Serve të Kosovës, Rada Trajkovic, ka reaguar pasi është blokuar llogaria bankare në një postim në rrjetin social X, ajo tha se të ardhurat janë blokuar nga ekzekutori dhe sipas ankesës së punonjësit të BIA-s, i cili është nga Kosova. Të ardhurat e mia janë blokuar nga ekzekutori Darko Čolarević, pas një padije të ngritur nga një zyrtar i BIA-s nga Kosova, Bojan Dimić. Nuk më është dorëzuar kur dhe është vendosur në favor të Dimićit, pa dijenin time për rastin. Kështu punon sot Serbia, ka thënë Trajković. Bojan Dimić, i dekoruar nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kishte ngritur një padinë ndaj Rada Trajković, politikane serbe nga Kosova, me çrast se ai është ndaluar edhe pensionin nga shteti i Serbisë. Armiqësia e tyre është e vjetër, por se ajo është rritur pas vrasjes së Oliver Ivanović në vitin 2018 në Mitrovic. Rada Trajković kishte deklaruar atë kohë për median serbe Nova se Oliver Ivanović kishte kërkuar ndihmën e Dimićit pak para se të vritej dhe se ky ishte njëri nga kontaktet e fundit të ndjerit me aparatin e sigurisë në Beograd. Por ndërkaish Bojan Dimić akuzohet se është njëri lidur me mafjen dhe rusët në Serbi, madje në procesin gjyqësor kundër Trajković. Dimićin e përfaqëson avokati Goran Petrojnović, i cili është një nga serbët më prorus në Serbi dhe kreu i misionit humanitar rus. Bojan Dimić është një nga udhëheqësit e lartë të shërbimit të fshet serb BIA. Ai ka jetuar në Prishtinë për një kohë të gjatë, kurse që pas vitit 1999 ka shkuar në Beograd, ku ka vazhduar karrierën si një serb i privilegjuar i regjimit të Slobodan Miloševićit.